A mundesh me më tregu, sepse e tha që e ka vesh çdo ditë? A ka ende gra që e veshin çdo ditë? Jo, shumë pak, tash në e plak e vjetër që është. Do më krejt që të pjesë i veshin çdo ditë? Po, për çdo ditë e kanë vesh. A të ka kallzu naj sen nona ose gjyshja ose dikush më shumë për historinë e kësaj veshje? Qysh ka met ose që sa është ose? Në Dukagjin është konë veshja me vetë me qo vesh kjo, tani masana e kanë ndryshu, në vesh me, ma vonë me kule që i kanë thonë, tani me këto tjera. A ka ndryshu çdo vit, a u avancu, me thonë modernizu, sikur që po ndryshojnë edhe veshje tradicionale pak? Pak e kanë më ndryshu të, për shembull te jeleku, se këto tjerat jo. Vetëm jeleka që ndryshojnë tash jo me mong, pa mong, për para në vesh ma ndryshe pak. E tash i ka, vetëm që kjo ka ndryshu, më s'muj me thonë diçka tjetër. Po. Një nuse, zakonisht këto i vesh përveç Bajramit edhe kur? Edhe në dasma. Kur Në dasmën e martohen. saj? Po, edhe në dasmën e saj, edhe të net nesrit, kur dhe nusja Në shtëpi. ditën e grave bojnë, po e veshin edhe të nesër.